Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Të gjithë juve që jetoni në tokat shqiptare, e dini se një prej sebepeve që migrojnë vëllezërit edhe motrat tona nëpër shtetet evropiane, kur t'i pyet ata thojnë, hoxhë, po shkojmë për një jetë më të mirë, për një se atje ka sigurime të forta, nëse smuhemi, neve na pagujnë operacionin deri kaq mija, mija euro, qindra mijëra euro, edhe kemi të sigurume jetën, edhe makinat i bëjnë full kasko. Thotë, bile edhe pasagjerin makinë edhe ata mrapa edhe mundën me ardhë me na marrë me helikopter nëse na bëjmë ndeshje ose diçka. Nëse ndodh me vdek ose me met sakat, ata t'japin penzion tan jetën. E dini ju këta. Tash, s'po hym a kanë mirë, a kanë keq. Unë po du me jau tregu një sigurim tjetër, i cili është më i mirë se sa ky. Ky që e përmenda une, është sigurimi që masi të ndodhë fatkeqësia, ata me të dhonë, me t'i pagu ty operacionet, e tjere, e tjere, e tjere, e tjere. Unë ta gjoj një sigurim, është një sigurim, i cili nëse e pranon jep pare për qatë sigurim, në fakt nuk gjen hiq fatkeqësia. Jo më shnosh, masi të ka ndodhë. Nuk të ndodhë hiq. Ajo është sigurimi që ka emrin sadaka. Pejgamberi alejhi salatu vesselam na ka tregu se sadakaja Allahu e bën sebeb me të shpëtu prej fatkeqësive që kanë mujt, domethënë i ka shkru Zoti me të ndodh, në momentin që ke dhënë sadak, Allahu xheleshanu e largon qatë fatkeqësi prej teje. Një prej pejgamberëve një herë përmendet se po e sheh një njeri tu shku me marr drun mal, edhe po i thot xhematit vet, nxënësave të vet, që ky sot ka me vdek prej kafshimit të gjarprit. Në mal ka me met atje. Kur erdh akshami, ai po kthehet te poshtë me drun shpinë, barrën me drun shpinë, edhe po ecë fukaraja. E ndali pejgamberi, tha nalu, nalu. Unë mu tha, më ka ardhë shpallja që ti edhe ju ki me vdek prej kafshimit gjarprit. Edhe i thash xhematit tem këtë informacion. Ti, subhanallah, erdhe, çka u bo me ty? Tha, unë nuk e di, tha që ke bo sot, që ke punu? Tha, vallaj, tu shku rrugës, apo atje masi kam rri, tha, e kum pa një fukara shumë më të varfër se unë dhe e kum dhanë ushqimin, bukën që e mora për veti ja dhash. Tha, subhanallah, Allahu të paska rujt përmes kësaj sadake, të paska rujt që mos me të hangër gjarpni. Tha, zbraze barrën prej shpinës, e heki drunt, çelni drunt e pa gjarpnin midis drunve. Po s'e ka hangër. Pra, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem po thot, sadakaja bëhet sebeb që me të rujt prej fatkeqësive edhe prej vdekjes të pahijshme. Pra në momentin që jep sadak, edhe kaderin e Allahu xheleshanu që e ka shkru Zoti, sadakaja, duaja, e ndrojnë. E ndrojnë. E, ça me bo? Me dhonë sa ma shumë. Ti në momentin që jep sadak, ti po i thua Allahu xheleshanu, unë e di o Zot se ti je më i vlefshëm për mu, më i madh, më i mirë, më i mëshirshëm, më furnizuesi, i vetmi furnizues. Edhe unë kam bindje te ti edhe pse unë e du shumë pasuninë, por të gjitha këto unë i la edhe nuk ni për to, kur në pyetje, razillëku kënaqësia jote se ti je më i madh se krejt këto sene. E kupton? Atëherë Allahu xheleshanu nuk zhgënjen se s'ka mundësi Zoti, nuk ka mundësi, kuptojeni këtë, me zhgënjy kur ti jep për Allah. Po ashtu, jo vetëm kjo dobia, por dobia sadakas është që të kthehet shumë fish. Ama na u fokusum sot tek sigurimi që ti pagun te Zoti sigurim, edhe është interesant. Nuk e ki patjetër shumën e caktume, sa të mundesh, ama edhe ta shton. Edhe të jep mirësi, të jep bereqet, edhe të run prej të këqijave, ty edhe familjen tane. Njëherë një dijetar po mante ders në xhami, edhe shkun dikush plot me nxansa xhamia, shkoi dikush po i thot, o hoxhë, vrapo tha se e, Kerri i kuajve në atë kohë, tha ta ka shkel djalin e ka bo cop cop djalin tand. Ky dijetari ishte tu majt ders edhe veç e shikoi edhe e kthej kryt vazhdoi dersin s'i tha kurgjo. U habit edhe ai u largu tha ky pse s'po vjen me po ashtu nxënësat u habitën mas një gjysë ore masi u kry dersi erdhi i njëjti person tha hoxha tha me më fal tha se nuk mujtëm me e dallu nuk paska qenë djali yt por filani por tjetërkan. Ky tha në rregull. I thanë pse hoxhë i dashtun nuk reagove kur ta dha ky këtë lajm evladi, tha isha i bindun që s'a djali jem, se tha çdo ditë që dal në mëngjes jap sadak për riza të Zotit e tham ja Allah më ruj mua dhe familjen teme nga çdo fatkeqësi. Tha vetë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem e ka përmend që Allah të ruan prej fatkeqësive përmes sadakas. Andaj tha isha i bindun që s'është djali jem ai. Ama me jekin me bindje. O ju vëllezër dhe motra që jetoni këtu edhe ankoheni se këtu s'ka sigurime, këtu duhet me ik, këtu me pas një operacion kushton me qindra mijëra, duhet me mbledh, s'ka sigurim etj etj. Ka sigurim. Por ai është sigurimi i Zotit. E jo masi të smuhesh, m'u shnosh, por në fakt nuk të lë fare me u smu. Zoti na rujt, Zoti na bekoft. Walhamdulillahi rabbil alamin.